dy muajt e ardhshëm, Olen Cezari, muajin prill, Luela. Kemi shumë koncert, ka kemi shumë, dhe pastaj kemi edhe Alban Skënderaj, një koncert që duket se biletat e cilës po fluturojnë pa vullojnë dita ditës. Por Olenin e kemi në prill, apo jo? Koncertet janë, si thua, ngjarjet më të rëndësishme gjatë muajit prill, besoj unë, edhe sepse janë lakmuar edhe lakuar shumë më përpara, biletat fillojnë shiten shumë herët, Alban Skënderaj, thuaj se është e vështirë tashmë të gjesh vend më 8 qershor në stadium, po do të thoja që ka disa evente të rëndësishme. Më datë 5, 6 dhe 7 ka një shfaqje shumë interesante në Pallatin e Kongreseve, ku do të vinë festivali i Las Vegasit, festivali magjik i Las Vegasit, po e marrë nga fillimi i muajit prill, si thuash. 5, 6, 7 kemi Las Vegas Magic Festival, janë disa nga artistët më të mirë të cilët performojnë në Las Vegas, shfaqe, unë i them magjike, pra janë, si thuash, iluzione optike, janë magjistar, të cilët do të vinë për tre, po, magjia e Las Vegas do të vinë në Pallatin e Kongreseve, janë tre ditë të cilat kemi mundësi të shohim artistë ndryshëm, sepse nuk do të jetë vetëm një artist, janë disa artistë që kanë mbritur dhe do të cilin iluzionet që i gjenë në skenat amerikane, kanë një tur edhe ata në për botë, është tashmë randa e Tiranës. Pastaj më 11 prill do të jetë Marinela dhe Antonis Remus, dy artistë grek shumë të rëndësishëm, shumë të njohur në kulturën greke, pa diskutim të njohur në gjithë botën, nëse Konstantinos Argjiros ka qenë një nga eventet e vitit të shkuar, ku ne konsideruam one night only, pra që duhet kishte një veshje të jetë specifike, një mbrëmje e cila do të ishte një koncert komplet ndryshe nga gjithë të tjerat. One Night Only, edicioni i dytë, pra viti i dytë, do të jenë pikërisht ata dy artistë grek, Marinela dhe Antonis Remus, të cilët do të vinë më 11 prill, do të ketë të njëjtin klasë siç ka pasur koncerti i vitit të shkuar i Konstantinos Argjiros, dhe pastaj është më 18, 19 dhe 20, Olen Cezari, i cili vjen në Pallatin e Kongreseve, e ka bërë tashmë një stilin e tij, ashtu me violinën. Do të ketë të ftuar pa diskutim miqtë e tij më të mirë në muzikë, besoj artistë të cilët janë të konfirmuar jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë Shqipërisë. Oleni ka qenë ndër të parët artistë të cilët i cili ka treguar në fakt që një produksion i huaj mund të vijë në Tiranë, edhe me koncertet e tij tashmë ka bërë tradita i që të vijë herë pas here në Tiranë, dhe jo vetëm ka një festival edhe. Po ka edhe jo çdo vit, nuk e ka bërë çdo vit, sidomos me pandeminë, ka zgjedhur që një vit të bëjë festivalin që ka në jug të vendit, në Kalan e Alipasht të Pelenës, kryesisht, dhe pastaj të mos mungoj as në Tiranë. Kështu që ka zgjedhur forma të ndryshme. Këto janë të muajit prill. 5, 6, 7 magjistarët, 11 Marinela dhe Antonis Remus, dhe pastaj 18, 19 dhe 20 Olen Cezari. Albani vjen në qershor, pastaj në stil komplet tjetër, në stadium atje. Kemi në stadium, pastaj kemi Alban Skënderaj. Po janë koncertet më gjatë, po, i njëjti, domethënë i njëjti format në mënyrën e të organizuarit edhe të konceptuarit të muzikës edhe të koncertit. Kështu që do të kemi koncerte. Ka vera, tani që vjen pranvera, po. Ka lëvizje, ka lëvizje, dhe kjo është gjë e mirë sepse kemi nevojë për to. Faleminderit. Siç bëhet edhe një festival pastaj, Luela, që ti shkon gjithmonë në South Outdoor Festival. Ai është në fund maj, po, është në maj, fillon atje, po. Fillon në. Po, ata kanë filluar të dalin pak a shumë një pjesë e artistëve që do të performojnë aty, artistë ndërkombëtar që do të vinë edhe këtë edicion, pa diskutim një nga më të mirët, edhe që ka bërë bujë, edhe që i shoh që njerëzit më pyesin është matrexhim, një nga artistët francezë më interesant. South Outdoor për mua është një festë vërtet e gjithë jugut të Shqipërisë. Do kemi gota zbërthem me detaje, Luela, sa u fin se e di, prandaj pyeta sepse di shumë mirë që është edhe një nga preferuarit e tu.